Shtetësit shqiptar që lëvizin nga Kosova në vendin ton dhe anasjelltas nuk do të presin më orë të gjata në pikën e kalimit kufitar. Dy ministrat e brendshëm kanë nënshkruar marrëveshjen për lehtësimin e procedurave për gjatë 9 muajve të vitit dhe në fundjavat dhe festave. Përmes këtij nënshkrimi të këtij protokolli 3, ne do të mundësojmë lehtësimin e procedurave të kalimit të verifikimit kufitar në pikën e përbashkët, kufitare Morin Kukës, për të gjithë periudhën 1 maj 37 dhe 1 nëntor 28 shkurt, pra 9 muaj gjithsej në vit, në ndryshim nga protokollin fuqi që parashikon dhe vetëm 4 muaj. Konkretisht vetëm 1 qershor deri në 30 shtator. Ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla deklaroi se po punon që qytetarët të mos ndjejnë asnjë kufizim në pikat kufitare. Me këtë marrëveshje ne, siç edhe tha ministri Balla më herët, lehtësojmë kalimin e shtetasve tonë. Por, po ashtu, do ecim për para në marrëveshje tjera, në mënyrë që qytetarët e vendeve tona të mos të ndijnë asnjë moment, asnjë kufizim. Më herët, ministri Balla mori pjesë në ceremoninë e betimit oficerëve të rinj të policisë së shtetit, para atyre dha mesazhet e forta ndaj atyre që bën palë me krimin. Ata punojnë policisë së shtetit, që bën buroj apo i ofrojnë mbështetje krimit dhe paligjshmërisë çdo lloji, i kanë ditët dhe orët të numëruar. Ata nuk përfaqësojnë policinë e shtetit dhe do japin llogari pa shumë bonesë për para drejtësisë.